Në orët e pasdites, Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski është takuar me kryetaren e komunës së Tetovës të Ut Arifi. Problemet në nivel lokal dhe bashkëpunimin e mes komunës dhe policisë ka qenë teme diskutimeve, sidomos në përmirësimin e rendit në komunikacion. Po ashtu pjesë e bisedimeve në takimin e sotëm ka qenë edhe parkimi zonal dhe hapje e disa rrugve, për të cilët policia ka dhënë mbështetje për pushtetin lokal në Tetov. Biseduam së bashku për çështjet e bashkëpunimit që kemi me Ministrinë e Punëve të Brendshme, veçanërisht për sa i përket përkrahjeve që kemi në projekte dhe në programet për realizimin dhe rregullimin e komunikacionit, për realizimin e projekteve tona për lirimin e hapësirave publike dhe njëkohësisht ram dakord që sa më shpejt të aktivizojmë edhe Këshillin Lokal për Prevencion, që është një prej instrumenteve të rëndësishme për sa i përket bashkëpunimit ton. Dëshiroj që të falenderohem për mbështetjen e deritanishme, të falenderohem për bashkëpunimin e deritanishëm, gjithnjë me qëllim që qytetarët të kenë shërbime sa më të mira për sa i përket sigurisë së tyre dhe për sa i përket funksionimit të tyre. Përndryshe tashmë edhe në disa rrugë të Tetovës nuk ka parkim zonal, pasi që policia nuk ka dhënë ende pëlqim. Me çrast ministri ofroi gjithë ndihmën e policisë që në të ardhmen të ketë një koordinim më të mirë. Ai tha se pikërisht kjo është një nga qasjet e policisë që ajo të jetë sa më afër qytetarëve.